Vendimi I presidenti Gjorgji Ivanov ka ngjallur reagime edhe tek banorët e Tetovës. Ata janë shprehur se ky vendim çon në shkatrimin e shtetit të Maqedonisë, ndërsa disa prej qytetarëve të Tetovës thonë se janë të lodhur nga politika dhe presin zhvillim ekonomik. Thunë se VMRO-ja e ka kap shtetin, jo shtetin e ka kap edhe presidentin, dhe tani qa thot VMRO-ja ajo bëhet. Dhe unë kujtoj se presidenti ka bon një krim për cilin duhet përgjigjet, nga shkaku se nuk është kompetenca ati që të shofe se dikush apo tradhton shtetin apo qarë bon. Por obligimi I ty është që t'ja jape mandatin për themelimin e qeverisë, kurse kuvendi e ka përgjegjësinë që të shofe punën e kryeministri qarë bën dhe si e udhëheq shtetin. Se besoj, do me thonë, shqiptarët nuk do bimë për lojnave të cilat I bon Partia Maqedone. Besoj se do rrihet një zgjidhje e shpejt dhe regjimi do vjen më në fund. Dihet se çfarë mendimi, ai shkon ta shkatërroje shtetin. Nuk shkon ta përmirësoje, por shkon ta shkatërroje. Nuk është një vendim I mirë që të sjellë një njeri I vetëm të vendosë për një popull të tërë, sepse këtu kryesisht shqiptarët janë dominues, sepse jemi neve ata që me sheku jemi në vatrat tona, dhe nuk mundet ky shtet të jetë I Maqedonëve vetëm. Unë kam një mendim shumë të keq për një kryetar që na ka udhëheq deri tash. Ai si president nuk ka desh ta bëjë këtë punë. Ai së di partit e vendosin. Mendoj që gabim ka bë. Vendimi I mbrëmshëm I Ivanovit ka qenë një vendim shumë I thjeshtë, që nuk mund të hapë një njeri I pashkollum, jo një kryetar shteti. Vendim I njanshëm, vendim I shkatrimit shtetit. Tensione ndërtnike nuk ka, se populli nuk don luftë, don paqë. E ne don përparim, don rrogë, nuk don varfëni populli. Ka kalu koha Ivanovit. Nuk ka çudi Ivanovin, nuk do të çudit me ne shqiptarët me Ivanovin. A është I quajtur president veç një partije. Na nuk do të mu çudit edhe mu marr me Ivanovin. Partia tona që kanë bën platformën shqiptare, edhe tash po jau shtrin dorën socialdemokratat, duhet urgjentisht ta shkojnë ta formojnë parlamentin, ta zgjedhin kryetarin e parlamentit edhe mos mirën me lloj-lloj asi. Nëse eskalojnë demonstratat, bëhet keq. Ku ta di une, me ato që na kërcënojnë neve. Gjithmonë na jemi mësuar me kërcënimet e atineve. A mendon se mund të ketë tensione ndërmjet? Ka det kese, po për çata e bojnë ato, që mos mund bëhet kur gjon këtu, di të tjesë status quo që I thojnë, di kështu, që mos mund të hecë përpara shteti e të zeginohen disa asi. Po edhe partit tonë në pushtet që ka fajit, duhet fajin mos me jau hek. Se që 11 veta, 12, kanë pas populli shqiptar gjithmonë jau ka tërhek vretën. Tërheq nuk piktin e vëmërovcave. Lëshoni parlamentin se ato më nuk kanë çka bojnë. Ato për hirt himës në Evropë, sakrifikoj gjuhën shqipe, më vete këmë në Aliametin, të thonë do ta sakrifikoj gjuhën shqipe për hirt himës në Evropë, Maqedonia dhe në paktin e NATO-s. Mirë po, shqyqo, as ajo. Këto nuk e kanë menën për Evropë, e kanë krijet për në Rusi, nuk kanë këto, Sërbi, Rusi, mendojnë se zhandarmeria sërbe dhe të vjetë dhe të në blekojë neve, edhe dhe të në shfarose neve shqiptar. Na që tash duhet jemi shumë të kujdes na shqiptarët, edhe me politikë, po edhe duhet të pregaditmi për të një gjohë matë modhe. E mos të rrim vesh shurdhë. Që të tojmë hajtë se kjo do të bëhet që shtu asi, ato duhet. Shtaj ati Zoran Zaevit t'i thuen partia tonë shqiptare, na ta kemi shtrin dorën njaran. Urdhë, shkojmë e formojmë parlamentin, kemi deputetin, 67 nuk janë pak. VMRO-ja jetë me 51, nuk mund bëhe kur gjonë. Në të bëhen tensioni mas mromi, në të bëhen. Na imi mësume për i viktimat e na, gjithmonë imi mësu. Por në qofë se, u ju baja apel partive Maqedoni që ta si janë gre, kundra shqiptarve. A thu vëllë, prej atineve, rrëdhë tomëll e për neve gjak. Duhet ta kuptojnë ato se gjak I rrëdhë në të dion.
Ndryshe dje presidenti i shtetit refuzoi që t'i jep mandat Zoran Zaevit për të formuar qeveri me partitë shqiptare, me arsyetimin se gjuha shqipe do të jetë zyrtare në tërë shtetin dhe kjo çon në federalizimin e shtetit.